Në Shqipëri janë të pranishme forma të ndryshme korrupsioni, që nga korrupsioni vogël dhe nepotizmi, deri te pastrimi parave dhe kapja shtetit, të cilat kanë marrë një rritje të konsiderueshme. Në këtë përfundim ka dalë Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në bashkëpunim me Transparency International në raportin për Shqipërinë mbi efektivitetin e mekanizmave kombëtar kundër korrupsionit. Korrupsioni madh dhe kapja e shtetit janë rritur ndjeshëm në dekadën e fundit pasi Shqipëria ka rritur rreziqe të tilla nëpërmjet privatizimit, koncensioneve dhe partneritetit publik-privat PPP. Këto mënyra të transferimit të parave publike dhe kapitalit në duar të privatit kanë qenë të prirura ndaj korrupsionit dhe pretendohet se kanë kontribuar në pasurimin personal të zyrtarëve qeveritar. Sektorët ekonomik më të prekur nga korrupsioni madh sipas këtij raporti kanë qenë energjetika, transporti, ndërtimi dhe shëndetësia. Pastrimi parave dhe marrëveshjet e fsheta ndërmjet partive politike, zyrtarëve të qeverisë dhe grupeve të organizuara kriminale janë shqetësuese dhe janë përkeqësuar. Mungesa transparencës lehtëson vendimmarrjen e korruptuar dhe kapjen e shtetit. Raporti thekson se procedurat e prokurimit publik në sektorin shëndetësor dhe infrastruktur vuajnë nga një sër çështjesh që varojnë nga ofertat fiktive deri tek mungesa e mbikëqyrjes efektive, ndërsa nuk bëhen të ditura detajet në lidhje me zbatimin dhe ekzekutimin e kontratave të koncesionit partneritetit publik-privat. Mjedisi i biznesit në Shqipëri vuan për shkak të sfidave si informaliteti, administrata publike jo efektive dhe besimi ulet në sistemin e drejtësisë. Raporti vlerëson reformën e drejtësi, procesin e vettingut, si dhe ngritjen e një prokurorie të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por thekson se ende gjendja e qeverisë demokratike është përkeqësuar, ndërsa gjendja e shtetit të së drejtës ka ardhur ngadalë në rënje. Po ashtu regjistrohet përkeqësime edhe sa i takon mbrojtjes së të drejtave njerëzore dhe qytetare, ku janë dokumentuar shkelje të së drejtës për tubim të lirë, ndalime të paligjshme dhe shkelje të së drejtës për strehim nëpërmjet dëbimeve me forcë dhe prishjes së pronës për të krijuar hapësirë projekteve të infrastrukturës në kryeqytet.